Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se është optimist që marrëveshja për energjinë dhe telekomunikacionin do të arrihet në takimin e ardhshëm me palën serbe, i cili mbahet më 27 gusht në Bruksel. Duke folur për mediat në Prishtinë, Thaçi u bëri thirrje të gjithë qytetarëve të veriut të Mitrovicës të marrin pjesë në zgjedhjet e 3 nëntorit, të cilat do të mbahen për herë të parë në të gjithë territorin e Republikës. Unë pres regjistrimin e partive serbe të veriut dhe iniciativave qytetare serbe të cilat duan të garojnë në zgjedhjet e 3 nëntorit. U bëi thirrje të gjithë qytetarëve serb të dalin në mënyrë masive në zgjedhje për të ndërtuar një jetë më të mirë për Kosovën europiane. Në takimin e ardhshëm pres të përmbyllet çështja e telekomit dhe energjisë si dhe disa çështje të drejtësisë, ka thënë Thaçi.